Domethënë pranoi kërkesën. Gjykata e pranoi kërkesën tonë, urdhëroi lirimin para kohe, domethënë mbi mbeteshin dhe rreth 6 javë për bërë. Respekte për gjykatën, u tregua pavarur. Lirimi para kohe me kusht pa. Për... Dhe sa kohë fiton? Mbas 6 muaj tjera. Jo, më 2 muaj i kishin mbetur. Edhe 6 javë. Edhe 6 javë. U lirua. U lirua pra të tani. E shikoni si një fitore të një betaje të vërtet gjyqësore? Jo, e shikojmë që ai pronari që ka celcat e burgut e të kujdo, dha leje tash sipas zgjedhjeve që të dalin. Mirupafshim.